Shefi i politikës i jashtëm të Bashkimit Evropian, Josep Borrell, u shpreh me kritika në adresë të Kremlinit për arrestimin dhe trajtimin e Navalnit dhe këmbgulit që të lejohet një ekip mjekësor tek i cili aktivisti ka besim. Zoti Borrell shprehu shqetësimin e Bashkimit Evropian lidhur me gjendjen e aktivistit Navalni. BE-ja nxori një deklaratë në emër të 27 vendeve anëtare dje, ku kërkon autoriteteve ruse t'i ofrojnë udhëheqësit opozitar kujdesin e nevojshëm shëndetësor. I traveled to Moscow some weeks ago to put the... Isha në Moskë disa javë më parë për ta paraqitur drejt për drejt këtë kërkesë, por nuk morëm reagimin që donim. Situata është keqësuar. U takua me autoritetet ruse që janë përgjegjëse për gjendjen shëndetësore të Navalnit. Aktivisti 44 vjeçar, kritiku më i zëshëm dhe më i njohur i presidentit Putin, u hodh në grevë urie 3 javë më parë në shenjë proteste pasi autoritetet nuk lejojnë që ta vizitojë një mjek privat. Zoti Navalni thot se ka dhimbje shpine dhe ka filluar të mos i ndjej këmbët, ai është ankuar se burgu nuk ofron kujdesin e duhur shëndetësor, kritika që autoritetet e sistemit të burgjeve i kanë hedhur poshtë. Autoritetet e burgut ku pombahet zoti Navalni, thanë sot se do ta transferojnë në pavionin spitalor të burgut. Bashkëpunëtor të afërt të aktivistit rus, thanë po sot se nuk ka shpresë për lajmet mira lidhur me gjendjen e tij shëndetësore. Aleatët e tij kanë njoftuar protesta mbarkombëtare, pasi miqtë dhe familjarët e zotit Navalni nxorën dje analizat e gjakut, ku sipas mjekëve rezulton se aktivisti është në rrezik për infarkt ose bllokim veshkash. Nëse Navalni nuk mjekohet me njëherë, ai do të vdesë brenda pak ditësh, tha një ndër mjekët. Të premten zoti Navalni tha se autoritetet e burgut janë përpjekur ta ushqejnë me forcë për ta detyruar të thyej grevën e urisë. Aktivisti këmbgul se problemet e tij shëndetësore janë pasojë e helmimit me agjend nervor në gusht 2020, për cilin ai fajson Kremlinin. Autoritetet ruse kanë hedhur poshtë akuzat për rol në këtë incident dhe këmbgulin se nuk ka prova të qarta se zoti Navalni u helmua. Një grup mjekësh shkuan dje në burgun ku pambahet zoti Navalni rreth 100 kilometra në lindjet Moskës, por nuk u lejuan të futen për ta vizituar. Ndërkohë që situata udhëheqësit opozitar rus ka shqetësuar perëndimin, marrëdhëniet e Moskës me Washingtonin dhe Brukselin janë tensionuar edhe më tej nga acerimi i tensioneve në kufirin Ruso-Ukrainas, si dhe dëbimet të ndërsjellta diplomatësh me shkëmbime akuzash për spionazh. Gjatë fundjavës, presidenti francez Emmanuel Macron tha se me gjithë se dialogu me Rusin mbetet esencial, duhet të shënohen via të qarta të kuqe me kërcënimin për sanksione lidhur me politikat ruse ndaj Ukrainës.